Një 20-vjeçar humbi jetën në spitalin e Korçës si pasojë mbi dozës nga lëndët narkotike. Iriu Mateu Labani, pasi u ndje keq në një lokal në Bilisht, u transportua me ambulancë drejt spitalit të Korçës për mjekim të specializuar, por nuk mundi të mbijetoj. Nisur nga ky rast, nga qendra e marrjes së metadonit në Korçë, thonë se janë shtuar përdoruesit e lëndëve narkotike. Infermierja e kësaj qendre, Marinela Fustani, thotë se çdo ditë marrin metadon deri në 110 persona të moshave nga 18 deri në 45 vjeç. Duhet të theksojmë që kohët e fundit janë shtuar rastet e personave që vinë nga zonat rurale. Kjo ndoshta ndikon pjesa e papunësisë, pjesa e gjendjes të keqe ekonomike që i shtyn këta persona për të paraqitur pranë qendrës tonë. Sipas saj, ky numër mund të jetë më i madh në ditë të veçanta. Janë persona që ne i quajmë të rinj tashmë, sepse ata kanë mund të kenë 10 vjet që nuk janë paraqitur pranë qendrës tonë, janë të kartelizuar, por rikthehen pas 10 vitësh dhe shtohet numri i këtyre personave që kanë qenë përdorues të heroinës dhe tani marrin ilaçin e metadonit. Vetëm gjatë muajve të fundit nga drejtoria e policisë së Korçës janë ndërmarrë disa operacione që janë finalizuar me arrestimin e kultivuesve dhe shpërndarësve të drogës. Dy javë më parë, policia ka arrestuar dhe e proceduar më tepër se 40 persona për trafikim të lëndëve narkotike.